Do të rikthehemi edhe një herë temës refugjatëve afgan, të cilët kanë mbritur në vendin tonë, ku një tjetër kontingjent prej 150 personash mbriti ditën e sotme dhe një pjesë e tyre janë akomoduar në një hotel në Lezhë. Për më shumë informacion rreth mbritjes së tyre aty, por dhe akomodimit, kemi tani në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin tonë Gjergj Figuri. Gjergji, të përshëndes. Atëherë, sa persona në total janë akomoduar sot në këtë hotel pra në qytetin e Lezhës? Në fakt, bëhet fjalë për akomodimin e 111 afganëve të mbërritur gjatë natës së mbrëmshme në Shqipëri, por që më pas janë zhvendosur drejt një rezorti në bregdetin e Shengjinit, ku edhe janë akomoduar në një godinë të posaçme, e cila është liruar vetëm për emigrantët afganë dhe që po mbikëqyrohet 24 orë nga policia. Siç bëhet me dije, afganët kanë mbërritur pak pas mesnatës, por që pavarësisht udhëtimit të tyre disa orësh, në fakt që prej mëngjesit të ditës së sotme, shumë prej tyre nuk kanë humbur kohë, por kanë dalë më njëherë jashtë ambienteve të rezortit për të shijuar edhe natyren, por ndoshta edhe për të marrë sado pak qetësi nga ato momente të kaluara tashmë në një zonë të luftës. Nuk dihet se sa do të qëndrojnë në rezortin e Shengjinit, por që në fakt bëhet e ditur se priten edhe të tjerë emigrantë afganë që të nisen edhe ato drejt rezortit të Shengjinit, ku në fakt ndodhen, pavarësisht godinave të ndara, ndodhen në të njëjtin ambient, ku ndodhen edhe shumë pushues, dhe kjo ka bërë që në fakt shumë prej tyre të dalin më njëherë të bashkojnë grupeve të pushuesve dhe të dalin në bregun e detit, dhe kjo duket si diçka normale, pasi kanë gjetur në Shengjin duket qetësinë plotë dhe patjetër duket se nuk dallohen prej grupeve të tjerë, për shkak se edhe pushues që ndodhen në bregdetin e Shengjinit pikërisht kanë të njëjtat paraqitje, pra pavarësisht se ka shteta se kanë të mbuluar, ka edhe pushues dhe kjo e bën akoma më të çliret prezencën e tyre në Shengjin dhe mos identifikimi më një hershëm të tyre. Gjithsesi, rrojtë e sigurisë nuk lejojnë askënd që të vijë nga jashtë në drejt rezortit ku janë të komanduar afganët, përveç pushuesve që kanë të vendosur rripa në duar dhe identifikohen, dhe kjo është një mënyrë për të shmangur kontaktet me të huajt, por që pa tjetër duke qenë se tashme ato ndollen, rezortin ndollet vetëm 20 metra largë bregdetit të Shengjinit, e kanë shumë të rehatshme për të dalë në bregdet dhe për të bashkuar me pjesën tjetër të pushuesve, dhe diçka duket normale, ndërkohë ka dhe shërbim mjekësor që është ndodhe pranë rezortit pikërisht për të ardhur në ndihmë të gjithë ata që mund të kenë nevojë për ndihmë mjekësore. Gjergjit, falenderoj për gjitha informacionet që na përcore edhe në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ishim me Gjergj Figurin nga Lezhë, të nderuar të rishikues.